deputet mundem me mor mandatin. Për arsye procedurale që me seancën do duhet të udhëheqë kryetari i ri, nuk kupton që paraprakisht unë duhet t'jap dorëheqje nga posti i kryetarit parlamentit. Në atë seancë eventualisht të zgjidhet kryetari i parlamentit paraprakisht, që të mundet të kryeson me parlamentin gjatë zgjedhjes së qeverisë. Kështu që deri në momentin kur konstatohet zgjedhja e qeverisë dhe marrja e mandatit të kryeministit, nuk ka pengesa ligjore dhe kushtetuese që unë të kem edhe detyrën e deputetit, dhe mbas verifikimit të zgjedhjes së qeverisë dhe përbërjes qeveritare, kur konstaton parlamenti se është bërë për zgjedhja, me votat e duhura që duhet i ketë minimum 61, atëherë ka në fund të seancës edhe konstatim se deputetit NN në këtë rast Kalar Xhaferit interpretet mandatin me forcën e ligjit për shkak të zgjedhjes në funksionin tjetër sepse dy funksionet nuk mund të jenë